Derisa Kosova po i bën përgatitjet për sistemimin e qytetarëve nga Afganistani të evakuarit e parë tashmë kanë mbërritur në një bazë amerikane në Gjermani. Në mesin e tyre ka shtetas amerikan, por edhe afgan. Të evakuarit e parë nga Afganistani kanë mbërritur në bazën ushtarake amerikane në Gjermani. Ushtria amerikane ka njoftuar se baza Ramstein do të siguron ushqim dhe strehim të përkohshëm për të gjithë ata që klasifikohen si të ikur dhe aty do të qëndrojnë për disa javë. Zyrtarët ushtarak gjithashtu kanë thënë se operacioni Refugjatët Aleat po lehtëson evakuimin e shpejt dhe të sigurt të shtetasve amerikan, aplikantëve të veçantë për vizat të veçanta imigruese dhe afganëve tjerë që mund të jenë në rrezik. Gjatë qëndrimit të përkohshëm për të evakuarit, përveç ushqimit, do të sigurohen edhe ekzaminime mjekësore dhe trajtim në këtë bazë derisa të kryhen përgatitjet për largimin e tyre drejt destinacionit përfundimtar.